Rritje 3.000 lek, pensionistët nuk del as për bukën e gojës. Pas mbledhjes e këshillit administrativ të institutit të sigurimeve shoqërore, qeveria ka miratuar masën për indeksimin e pensioneve në normën 8.6%. Por çfarë mendojnë qytetarët, pensionistë lojnat dhe sa të kënaqur janë ata me këtë rritje të pensioneve? Flisni ju, se unë s'flas dot, nuk dalin, jo për bukë, por as për gjën më të vogël. Ça rritje? Rritje 3.000 lek? Rritje është ajo, së shtritje, ka humbur besimi, nuk bëhet kuvënd, ato lek s'dalin as për buk as për gjë, për kafe është turp, ne fshihemi nga shoku, nga miku, ka thënë një pensionist, unë marrë 180.000 lek, 80.000 lek, i marrë ilaçe, se jam bërë operim nga zemra, çfarë pensioni është ky? Me të duruar ja dalim, u përgjigj një tjetër pensionist. Rritja në këtë masë e pensioneve nuk është në proporcion të drejt me rritje në çmimeve. Sipas pensionistëve, rritja është e papërfillshme dhe nuk i plotëson nevojat e tyre bazike. Marë 238.000 lek me këtë shtesën aq mëzuri 18.000 lek. Shtyhemi se ne ashtu jemi mësuar me pak, ka thënë një tjetër pensionist. Nga një tetori të gjitha kategoritë e pensioneve me 767.000 përfitues do të marrin rritje në zyrat e postës shqiptare. Vetëm në Vlorë janë 81.000 pensionist. Qeveria shqiptare ka konfirmuar bonusin e fund vitit për pensionistët në bazën e 5.000 lek.